أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فلن دريمت اتقون الله عز وجل أتا فلن درائم فريتي فاليا دنديم كركويم فرشنديسيم محمد عليه الصلاة والسلام فاميليا اتي تندرشما ذا شوكت اتي فيسنك dhe gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, në këtë ditë të begatshme, në këtë ditë të bereqetit, në këtë ditë të rahmetit, Allahu Azza wa Jall na ka bën pjesë të jemi nga shpërblimi i tij. Prandaj ky muaj i begatshëm na sjell shumë të mira. Dhe muslimani duhet ta shfrytëzojë në çdo moment. Prandaj, ne jemi ata që Allahu Azza wa Jalla na ka nderuar që në këtë muaj të përfitojmë sa më shumë. Mirë po, të e përcjellim edhe vetën tonë nga gjunohet apo mëkatet që njeriu gjatë jetës së tij bën lëshime. Kështu që Allahu Azza wa Jalla, kur e krijoi njeriu, e krijoi edhe egon e tij, e egoja e njeriu është ajo e cila e tërheqë njeriu gjithë një nga e keqja, nga se e ka një armik me vete, e aj armik është i padukshëm, mirë po një ashtu edhe egoja e ti është e padukshme. Kështu që njeriu duhet të ndalon vetën e ti dhe të abstenon nga çdo vepër e keqë. Kështu që Allahu Azza wa Jall në këtë ditë të bereqetit dhe të rahmetit në bëri një pjesë të ti që ne të përfitojmë nga shpërblimi i ti. E madhëria ma e madhe dhe begatia ma e madhe e njeriut është sepse na zgjedhi Allahu Azza wa Jall të jemi nga besimtarët, të jemi nga robët e ti. Kështu që në këtë ditë të këti muaj të begatshëm do të flasim se si muslimani duhet të ndaloj vetën e ti nga egoja e ti, nga se thamë se egoja e besimtarit e tërheq njeriun gjithë një nga veprat e liga, nga se e ndihmon armiku i fshekt i cili është gjalli i mallkuar. Allahu e largoj atë nga rahmeti i ti, nga se aji u tregua mendje madhë dhe nuk e respektoj krijesën më të mirë, krijesën e njeriut. Kështu që Allahu Azza wa Jall për këtë begati thot në një ajet në Kur'an, thot në surat Maida, e'udhu billahi minash shaitanir rajim, el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al-islam dina. Sot e përsosa për ju fejn time, plëcova nda jush dhuntin time, zgjodha për ju islamin fejn. Kështu që pasi Allahu Azza wa Jall në bëri pjesë të këti dine, në bëri pjesë të kësaj feje, në nderoj me krijimin tonë dhe në udhëzoj në fejnë e ti, në udhëzoj në rrugën e vërtet. E rruga e vërtet është dini islam. Nga dini islam rrjedhin shumë parime dhe kushte që ju kanë obligu e besimtarit, e ndërta është edhe muaji e agjerimit. Ne lusim Allahun Azza wa Jall që këta ditë që po i agjerojmë, Allahu Azza wa Jall t'i pranon ibadetet e tona e një ashtu edhe agjerimin ton. Prandaj vëllezër të dashur, pejgamberi alayhis salam thot një në hadith se Allahu Azza wa Jall këtë hadith e ka cek në një nga hadithet kutsi që do të thot se ki hadith vjen drejt për së drejti nga fjalet e Allahut. E këtë hadith e transmiton një shoku i ti që quhet Ebu Hurejret e radiallahu anhu. Thot pejgamberi alayhis salam, thot Allahu, ja ibadi, inni haramtu adh-dhulma ala nefsi, wa gjaaltuhu bejnekum muharraman, felat e dhallemu. Thot Allahu azza wa jall në këtë hadith, o robët e mi, unë indalova vetës time pa drejtsinë, e ndalova edhe për ju. Prandaj mos i bëni padrejtësi njëri tjetrit. Kështu që muslimani
dhe njeriu gjithmonë padrejtsinë më të madhe ia bën vetes së tij. Dhe se në këtë hadith Allahu Azza wa Jall na e bën me dije se padrejtësia më e madhe që i vjen njeriu nuk i vjen nga dikush tjetër, por i vjen nga vetvetja e tij. E pasi që jemi duke folur për egon, për vetveten, për ata që në gjuhën popullore e quajmë, do më thonë kantja, ajo e cila i kanët njeriut, i kanët të e bandë dhe të e vepron, dhe armiku i fsheh që e mashtron, dhe a i bënë rëshimet e ti gjatë ditëve në Ramazan, po edhe jashtë Ramazanit. Prandaj, Allahu Azza wa Jall e lidhë ngusht një ajet në Kur'an, ku thotë për njeriun se وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Çka do të thot ki ajet Allahu Azza wa Jall që donë t'i abon me dija njeriut se nuk e ka krijuar njeriun për diçka tjetër në këtë botë, por që ta adhuron Allahun Azza wa Jall. E kështu që si ka mundësi që njeriu të e adhuron Allahun ashtu si gjduhet, të adhuron Allahun atëherë kur Allahu e obligoj me disa kushte apo parime, dhe të e adhuroj Allahu në jetën e tij të zakonshme. Po, njeriu ka mundësi të adhuron Allahun në shumë mënyra, në mënyrat të cilat i ka bërë farz Allahu, obligimet e tij, mirë po edhe gjatë jetës së tij të zakonshme. Kështu që ky ajet lidh një hadith i pejgamberit alayhis salam, që shumë dietar të hadithit e kanë nxjerrë këtë hadith në fillim të librave të tij, në fillim të vëllimave të tij. E ki hadith në fillim i cek disa fjalë dhe thot pejgamberi alayhis salam, thot innamal a'malu binniyat, që do të thot çdo vepër shpërblehet sipas qëllimit të njeriu. Kështu që njeriu para se të filloj të mendoj të e bëj një vepër, atëherë duhet të ketë një qëllim. E tham se qëllimi i besimtarit është që të bëj ibadet Allahun Azza wa Jall. Ki hadith e lidh ngusht këtë ajet të Allahut Gjella Gjelaluhu dhe thot se vepra shpërblehet si pas qëllimit. Prandaj njeriu kur don të bëj diçka, kur don të veproj diçka, atëherë duhet të shikoj fillimin e veprës së tij. E fillimi i veprës së tij është niyeti i tij. Prandaj niyeti duhet të jetë për hir të Allahut Azza wa Jall. Dhe se duhet shikuar se kjo vepër të cilën po don me e nis, a do të jetë në kënaqësinë e Allahut apo do të jetë në hidhrimin e tij. E nëse është në kënaqësinë e Allahut, atëherë Allahu do ta shpërblej me shpërblimin e tij. Prandaj pasi që besimtarët e kanë borxh të agjërojnë muajin e Ramazanit, muaji i Ramazanit është një ndër kushtet dhe parimet e besimtarit. Kështu që në ditët e sotme, në këtë ditë të beqatshme, njeriu kur e agjëron agjërimin, Allahu Azza wa Jall e shpërblen pa mas. E shpërblen aq shumë nga se ai me sakrificën e tij, duke abstenuar nga haja dhe pija dhe nga gjithë ajo e cila e rënon agjërimin e tij, ai bën sabër dhe bën durim duke bërë vepra të mira të shumë llojshme gjatë këtyre ditëve, gjatë këtyre muajve. Prandaj kur jemi te egoja, njeriu sipari herë bën luftë me veten e tij. Për çka? Për të vepruar punë të mira dhe për të larguar atë punë e këqija. Prandaj Allahu Azza wa Jall në një ajet tjetër thot në surën At-Tahrim, thot ja eyyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Thot Allahu Azza wa Jall, o ju të cilët besuat, po e ka për qëllim muslimanët, o ju të që besuat, ruajeni veten dhe familjen tuaj prej zjarrit. Që do të thot se sipari herë duhet njeriu të luftoj me vetveten e tij, me egon e tij, nga se egoja e tij është ajo parimore e cila e nxit nga e keqja, siç tham, ndim e ka armikun e fshehtë, ai është fjali i mallkuar. Prandaj vëllezër të dashur, egoja, ajo e cila e tërhek njeriu nga e keqja, është ajo e cila njeriu e dëmton në çdo aspekt. Prandaj njeriu duhet të luftojë ditë e natë me egon e tij, me vetveten e tij. Nga se pejgamberi alayhis salam e quajti lufta me nefsin e tij apo egon e tij është jihad,
është një luftë më me rëndësi në jetën e besimtarit. Sepse thot, pejgamberi a.s. e nefsu gjihadu nefs. Gjihadu nefs është lufta më e madhe që njeriu e ka me armikun e padukshëm. E ai është djalli i mëlkuar. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'an për Ramazanin, thot ja e juha alladhina amenu, kutibe alejkum usiamu, kema kutibe ale alladhina min qablikum, la allekum të tëkun. O ju që besuat, o ju që e pranuat dinin Islam, agjerimi u është bërë obligim, sikur se që ishte obligim i atyre që ishim para jush. Kështu që të bëheni më të devotshëm. Vëllezër të dashur, agjerimi Allahu Azza wa Jall e bëri të obliguar për besimtarët, nga se njeriu gjatë jetës së tij, e gjatë vitit të tij, e gjatë muajve të tij, bën lëshime dhe bën mëkate, nga se njeriu është mëkatar me dije dhe pa dije, nga se egoja, ajo e cila e tërheq, është ajo e cila e mashtron në ditët e përditshme. Prandaj Allahu Azza wa Jalla këtë muaj e bëri rahmet për besimtarët që t'i kthehen Allahut Azza wa Jalla, nga se njeriu kur agjeron atëherë i ia din edhe dertin atij që nuk ka me ngran, nuk ka me pi, dhe e përjeton me unin e tij, me egon e tij. Dhe në këtë ditë Allahu çon rahmet. Dhe se çka thot Allahu Azza wa Jalla, thot gjitha veprat e birit të Ademit, do të thot gjitha veprat e muslimanit janë të ati përveç agjerimit. Agjerimi është i imi dhe unë shpërblej për të. Kjo në e bën me dije se agjerimi, vëllezër të dashur, e ka një shpërblim shumë të madhë. E ka një shpërblim të pakrahasueshëm me muajt e tjerë. Nga se Allahu Azza wa Jall dit e nat e pret besimtarin në veprat të mira. E pret besimtarin në pendim. Nga se dera e Allahut e pendimit nuk mbyllet asnjëherë, është e hapur gjithmonë. Dhe muslimani e ka shansen këtë muaj të pendohet, e ka shansen këtë muaj të bëjë veprat të mira, të cilat vepra shumë fishohen, veprat të cilat janë të shumë fishuara me shpërblime të shumëta. Prandaj Allahu Azza wa Jall i hap dyert besimtarit, nga se në këtë muaj ka ndodhur shumë ndodhi të cilat pejgamberi a.s. dhe dietarët i cekin në për librat e tire, dhe shpërblimi është shumë i madhë për çdo vepër për të cilën besimtari e krijon. Kështu që në këtë muaj Allahu e zbriti Kur'anin, dhe se muslimani, ai i cili nuk ka mundësi të bëj diçka më shumë, vepra më e mirë për të është të bëj dhikër, të e përmend Allahun, të lexoj Kur'an, prandaj jo rastësisht xhamit e tona në muajin e Ramazanit përmbushen me besimtar, duke bërë dhikr dhe duke lexuar Kur'an. Një ashtu edhe shtëpitë e muslimanëve lexojnë dhe bëjnë gara në punë të mira. Kështu që Allahu Azza wa Jall në këtë ditë, në këtë ditë të begatshme dhe të bereqetit, dhe në këtë muaj të madh, të madhërisëm, Allahu Azza wa Jall na e mundësoj që ne sa më shumë të përfitojmë dhe sa më shumë të kemi dobi, që në fund të këtij muaji të dalim të falur, të dalim me shpërblime të shumta, dhe se Allahu Azza wa Jall është ai i cili e shpërblen robin e tij pa mas, e shpërblen shumë fish. Kështu që ne e lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu agjerimin tonë të e pranon. Allahu Azza wa Jall të gjithë të mirat e kësaj bote muslimanëve t'ua jep dhe t'ua adhuron, kështu që rinin ton të e udhëzon, të sëmurit ton Allahu t'i shëron, të burgosërit ton Allahu që janë të pafajshëm Allahu të i liron, kështu që Allahu ju shpërblej për dënimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.